Mirëmëngjes të gjithve. Sot jemi së bashku me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotin Kosnet, dhe nën kryetaret e kuvendit për të nderuar një datë, 11 shtatorin e vitit 2001, kur mira shtetas amerikan, në mesin e tyre edhe shqiptar, kanë humbur jetën nga një sulm i tmerrshëm terrorist, i cili zgjoi ndërgjegjen e botës dhe zgjoi ndërgjegjen e demokracive anëkënd globit për të bashkuar dhe për të luftuar terrorizmin si një ndër sfidat kryesore të kohës moderne. Kosova dhe populli Kosovës si populli më pro-amerikan në botë dhe Republika jonë si aleati kryesori Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë qëndruar me popullin amerikan edhe atëherë e qëndrojnë edhe sot në nderimin e viktimave të këtij akti të shëmtuar terrorist dhe do të qëndrojmë përgjithmonë bashkë me popullin amerikan në kërkim të drejtësisë për ato mijëra viktima të atij sulmi të tmerrshëm. E falenderoj ambasadorin që na është bashkuar sot neve si Kuvendi Republikës së Kosovës në nderim të viktimave të 11 shtatorit dhe konfirmoj edhe njëherë në emër të Kuvendit të Republikës së Kosovës se Republika jonë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të qëndrojnë bashkë në luftimin e terrorizmit dhe luftimin e gjitha fenomeneve negative në raport me shoqëritë demokratike. Faleminderit, Mr. Ambassador. Thank you, Speaker. Today is a reminder not just of the terrible events of September 11th, 2001, but of the close and enduring partnership between the people of the United States and the people of Kosovo. And that partnership transcends politics. For two decades, the people of Kosovo and the United States have stood together to combat terrorism, to try to build a future of peace and justice and prosperity for the people of both of our countries and for our neighbors. And it's important that when we mark a day like this, we remember the sacrifices, we remember the losses, we also remember the courage of the police, of the firefighters, of all the first responders, and the endurance and resilience of the family members, the survivors of those terrible days. And we owe it to all of them to remember the past, to fight for justice, but also to build a better future for our children. Thank you very much. Falem nderit shumë. Vala.